Përshëndetje të tonëve, mirë se në një video këtu jena në shpinë e vogël, ku du me bo studion teme, private, ku ku me marrë dhe asistente. Edhe një sekretaresh. Edhe një sekretaresh, po tash për momentin jo me dy shokë. Nësë ma kini follow në Instagram, bo më një follow amelandrando. Amelandrando, amelandrando. Ama qëtu? Që është e ki Instagram? Gari! Gari! Sa djena mledh, i kum po në YouTube, gjithë ka i kum po YouTuberat, i kum po komptar, i kum po plët YouTuberat, noje që i bojnë videot, koleksionin e patikave, që vendosa edhe une, a edhe ti të më gjiru pjetur, mos boj e gare, kjo kum u kon video, ekstra qëta, shpi dy kontëve, i shoha nuk më ndeshton kjo kamermanit se veqe ka njës me u dridh dora, unë alëve se jaku njës vidos. Ale. Unë të shodhe me kap kameren kështu, ma leti ki. Ndigoni, unë përkërkoj falje nëse është në ipatik pak e zhjut se dimet nuk i kom nëzirë pjër marit heq, edhe e jënë pak zhjut, ajo shumë. Po du mi u të regu mas pare mja njës pi një ipatikjo që i kom që këtë e në basë 2010, që të thotë 2010 në para 9 vjetëve, këtë e në basë. Jënë një por patika shumë të mira, edhe alo i kom, po pimar që të patika e Nike, që të patika e në shumë të vjetëra, 9 vjetë i kom une, 2010, që 9 vjetën patika, normal që ju ka dole dhe në gjyra, këto jënë Pegasus, Nike Air Pegasus. Shumë të mira, du me thonë këto e në patika tank, du me thonë hiqë së mundën mu prish. Këto vëtërojnë, këto Pegasus. Pegasus, ato në ngëtohat në ato, në ngëtoj. Edhe, qëto e në shumë të mira këto patika, tepër, po pianisti une, du me thonë prima djetrave e të nëjte. Muj shumë i gje. Po i tash, këto me njëra pasi i kom ofër, kom dy por, që si Puma. Në shumë të mira. Më peqenjë puma të kështu trafësha, që të patik mund është me kombinu me gjithë shka, po edhe një problem është se të na ju të regoj une cila patik më peqenë mas shumë ti këtu pi krejtëve. Më thonë këto dy parë puma i kena kon All Star Cut, All Stars Converse, nuk i kom vesh moti, i kom dohet edhe një parë All Star Cut nuk dika që të dzeza, edhe që të kafta se asë lirëcat që këmë paqit qëtu më randa jëmë i do qëtu patikat që ngajune kur dalë në park ose kur e luj rolin e sportistit i vesh i qëto najke jënë shumë të mundume i vesh i gjithë me ngajt me to po jënë shumë të bukra edhe të leta edhe të mandë bome për me ngajt. Po të petë edhe një parë pumat, këto së janë pak, këto i kom një numër matë madhë do këtë. Qa numër i kiti? 20. Për një me a, e qa numër i kiti? 42. 42. Sa për fatë keqë këta dy se asë të njoni nuk e ka 44 mja falë. Sa e pa dina? 40. Qa rëko me një femë e me ka pasë shumë, po në nga. Së shambulli. Ato një parë shtitla me t'i fa. Digo, qëto puma, jënë të mira, po i veshë i mas pakti, nuk dipse. Tëna këto i veshë i edhe qëto një parë puma jënë, era shampon ju vinë. Këto puma jënë perfekte. Beqenë kër është patika e rafsh, shumë e mirë. Kom shumë e prezentu qëtu. Nike. Këto, kër i kom bo, së i vjenë mëre, që 4-5 vjetë plota i kom qëto, që e lasi ku treja jënë. Eve qëto jënë, këto nuk di as kush mi ka pru qëto. Prada. Jo, këto jënë Tomi, Tomi Hilfiger, po. Nuk di as kush mi ka pru qëto. Eve, po shkojmë një pripatikëve që më të qenë shumë, është kjo. Jordanka. Jordanka.
shumë të mira. Shkojnë me trener ka të zezë atë të lëfore. Qëfar të moni jam a shvallaj? Ha? Qëfar tri podi? Qëfar tri podi, ja. Qënë një parë pumat njëta si kur këto pak pare që i kena pasë, veç në gjyra ndryshe. Shumë të bukra. Më pëlqenë se kur i veshë i qëto edhe kur hecë rrugës femrat shumë t'i këqyjnë patikat, nuk dinë ashtë atë që kjo në gjyrë. I drejkë, ma shumë i këqyjnë qëto patika se mutën. Edhe qëto nejt i kom, të bukra, film, edhe me këto bënë me ushtru, nëse shka njeri në fitness. Shumë t'mira, tepër. Të në ju të regoj patikat që kur i veshë që janë shumë rahat për me veshë. Që kuj në shkush, që kuj kom edhe këto Adidas, i vetëmi Adidas që e kom, që kjo është. Shumë e mirë, edhe që kjo është një prej patikave kur e vesh njëjtë është si kur shkon në plazh atin, kur e merat dyshekin edhe e frynë plazhës dhe kur shkel atin, na dyshek e ki po, që ashtë e ki njëjtë kur shkel me qëto, shumë jënë të mira, perfekte, mi honga. Qa kena qa, shkena vansat, vans, i kom që 3 vjetë më duket, jënë shumë të mira. Sto bja falin dinës. Kështë të pja falin dines, po kjo ka 20, këto 24 jenë. Ani s'ka dherë dine i veshë, o më të më? Kena edhe puma, këtë puma nuk i kom vesh, veç më doket njerë i kom vesh edhe në bërë, edhe si kom vesh kur mu, edhe du t'mi u përshtat këtyne, tash edhe pak koha, ku mundëm i vesh pak ato farmerkat ma të shkurta, po të farmerkat se mi përvijl të nejte, edhe mi vesh shumë bukra, rinë. Edhe i par i kom edhe dy par tjera, po i kom të ulla për momentin. Edhe që tu i kom këto pradat, du me thonë këto mundesh me vesh me gjithë shka edhe me këmi shkon bukur kjo. Du me thonë që, me ta demonstru. A? Po do këtë bukur? Ska qëka? Edhe i par patika najke i kom, që që lirisht muj me zgjithë që ka du me vesh në gjithë dit, ka i par patika. Edhe që të najke i kom, këto që i kom vesh verës, edhe i kom gjujt më ljoj, më ljoj në ljoj, edhe mos i kom prek. Këto jen edhe pak, kështu s'pëdoken, veç jen pak të najta. Kur i veshi, do këna gati 2 metra. Gati? Gati 2 metra. Për me pas që shri, mund dhe me provu. Mi demonstrim shpejt. Tash, mi demonstrim shpejt e shpejt. A ki luga t'yve? Qe njështë? Ha? Ko mujt mi u demonstru të tëna si shto? E tash, edhe një patik nuk i kom reklamu puma, kjo patik është ma e mirë. Për zemën teme, du me thonë, për i krejtë që në patikave, qatë patike du ma shumë ti. A mund është me jasilu pëse? Se ki ma shumë ti t'kallu me në ta. Që është jasilove, vore vore? Ki jetë shumë ti. Që kjo është patika që du ma shumë ti. Oshtë puma, ku ma shumë ti e du. Edhe ma shumë ti e këmë vesh. Qëto patika, nuk pëdi, kur i vesh qëto patika, ta ma jëmë vetë vetja. Bona 100% me ti. Shumë një të mira. E kur i vesh të patika tjera është Amelanda Randeva në Instagram? Amelanda Randeva. Që shë pati ti Instagramit? Una, Amelanda Randeva. Që shë pati Instagramit? Kur o të folë dikush, kamerban, rogën ku me ta ullë. Kur o të folë dikush, te ajo është kamera. Kreja kamerën, bre. O se të folë, stash. Po pak të orë, Instagramit që ki. Amelanda Randeva. Se po ki qef me ullu në këtë rogën? Qysh? Ja, ujtë rogën se tash nuk jem të fulli për këtën kamerën ka unë. Ama që të kamerën? Edi me pëse u konë shukisat të spital? E ki po atë u morë infuziona? Jo, s'ko bra. Shpasit një foto, kishpa shku aty, që e këtu me një ushtarë. Në spital, a? Po, në spital të u morë infuzion. Ku me ditë? Unë i cila për për qenë mas shumë. Mirë ki shku një aty në komente cila pati kjo ka pëlqy mas shumë ti. Wow! Në cilën minut, wow, e, ka njere.
Kanë njëra dhe prej njeri që spret kur që hyrë që folë, kanë njëra din e dhaj. Shpejt, që shëpa të Instagramit ti? A me dhe ndërmën do. Jo, jo, të ndin. Gari! Gari! Shihem i dërashme, jeni matë maj edhe... Shumë shpejt me video interesante, kini me po qëfare, në mranda 10 ditëve.